Flasim për kampionatin shqiptar, në këto momente Partizani Laçi 0-0, si duket performanca e këtyre dy ekipeve në këtë ndeshje të dytë kampionati? Tani të presim dhe të shohim është vetëm starti i kampionati, i cili duhet të qenë javën e parë, apo me atë ndeshje që kemi parë, dhe në të qaste lë pak për të dëshiruar sa i takon nivelit. Në fakt është një debat që ka nisur debat. Letëri ka diskutimi që në sërdi mbi nivelin e Superligës Shqiptare momentalisht. Që në performancën e dobët. Ka nga ta që mendojnë se kampionati shqiptar ka qenë lartë vitet e fundit, ka nga ta që mendojnë të kundërtën. Personalisht mund të them se performanca e një kampionati dhe niveli i skuadrave matet gjithmonë dhe kurdo herë me paraqitjen e tyre në Kupat e Evropës. Dhe Kupat e Europës në sezonin që aktual në kualifikuese, pra si pasoj e nivelit të sezonit që lanë pas, ishë një dështim i madhë për klubet shqiptare, të cilet nuk arritën dot të kalojnë qofte dhe një round dhe nuk arritën dot të tregojnë nivel që niveli që pritej apo një nivel letemi të knaqëshëm për të thënë se këj kampionat ka ngritje. Dikur, edhe kur kampionati shqiptar ka qenë në nivele më të ulta, kemi patur klube të forta, të cilat kanë ditur të tregojnë nivel të lartë në Europë. Nuk dua Po çfarë po ndodh? Cila është arsyeja që kemi këtë performancë? Mungesë financash, mungesë titullarësh të ekipeve apo futbollist profesionist që bëjnë diferencën? Çfarë po ndodh? Mendoj se janë të gjitha së bashku ato që ndikojnë momentalisht në atë çka është produkti final. Mund të them se nuk kemi një brez i cili do të mund të mbahet mend. Është një brez i cili nuk u la të rritej, sepse kemi patur gjatë viteve të fundit largime të atyre që ishin yjet momental në Shqipëri të larguar shumë shpejt drejt kampionateve të tjera. Klubet e pasere kanë mbajtur probleme me financat, probleme të cilat kanë dashur t'i fshehin, problemet të cilat kanë dalë hapur shumë vonë, apo dhe problemet që kanë kushtëzuar vazhdimësinë dhe jo vetëm në këtë kampionat. Janë të gjitha nga pak. Është një realitet i cili fatkeqësisht nuk është se ndryshon. Kemi përpjekje të vazhdueshme për të rregulluar një sistem i cili her pas here çalon. Qoftë tek pagesat, qoftë tek niveli futbollistëve, qoftë tek një huq vjetër që kemi në Shqipëri, që ndrojmë trajnerët shumë shpesh dhe sa herë që u theket presidentëve. Prandaj, kjo gjë nuk ka ndryshuar dhe kjo normalisht pasqyrohet me një nivel i cili në Kupat e Europës matet. Tani, ky start sezoni, normalisht në dy javë nuk mund të themi se çfarë mund të ndodhë, por të sigurt jemi se do të jemi sërish me Tiranën, që do të luftojë për titullin kampion. Kam idenë se në këtë edicion Partizani ka fituar edhe në ndeshjen e kësaj jave. Kam idenë se Partizani me përforcime dhe me dëshirë do të jetë aty. Pastaj skuadrat e tjera, të cilat ndjekin, do të veçoja vllaznin. Kupsi do të përpiqet, do të jetë padyshim. E cila fitojnë në minutat e fundit ditën me Kupsin? Ja, pra kundalemi pikërisht në një temë e cila dashur pa dashur, pa parajgjuar atë që ndodhi dje në atë ndeshje, sepse nuk më takon mua ta gjykoj. Kemi her pas here episode të cilat lënë një shije të keqe apo lënë habi. Golin në minutat e fundit. Golin në minutat e fundit pas një penaltie që u anullua me VAR. Pra, duke nisur nga edicioni i kaluar, u implementua një sistem shumë i rëndësishëm për futbollin, i cili ka minimizuar polemikat anëmban e Europës. Por kam idenë se realiteti shqiptar nuk ka lidhje me Europën. Ne do të jemi dhe për vite të tëra në këtë realitet do të polemikat. Ndo një ekip që mund të bëjë surprizën gjatë këti viti? Nuk dita them këtë, letë mos shojmë renditjen momentale. Surprizë në duhet të bëjë vlaznia, surprizë triumfuese në fund, për këtë duhet të them. Pastaj niveli është absolutisht i pagjykueshëm. Se e them këtë, sepse në të gjurë se dhe në këtë sezon, do të kemi njësjet e vrullshme të ndër një ekipi, por
kanë frikë se çfarë do të ndodhë në rrugë sipër, sepse problemet shfaqen në sezonin sipër. Me ndonjë largim trajneri, probleme në financa dhe me dëmtime, të cilat në këtë sezon kaq të ngjeshur do të jenë të pashmangshme. Është gjithë Europa në angst. E kuptoj. Ervin, edhe disa ditë deri me një për të mbyllur merkatoja, ka ndonjë diskutim për ndonjë ekip që do të marrë ndonjë përforcim, shitblerje, çfarë po ndodh apo I kanë mbyllur tashmë, nuk kanë pritur ditët e fundit? Zakonisht nuk presin ditën e fundit këtu, por Teuta ka bërë një goditje së fundmi, duke marrë dy futbollistë nga Dinamo, Albion Marku dhe David Fejzullah, janë lojtarë të cilët kërkoheshin deri diku edhe nga Partizani, por dihet se funksionojnë disa gjëra. Dinamo kurse si nuk mund të lejë vetes të proporcionojë këtë skuadër kryqëzëtese, kështu mendoj unë. Ndaj ata kanë shkuar tek Teuta. Teuta e shoh, pse jo, një ndër skuadrat që do të luftoj për Europën në këtë sezon. Kjo ishte, le të themi, lëvizja më e fundit sa I takon merkatos. Po. Të shohim pak çfarë po ndodh në kampionatet e tjera, ku edhe atje duket se ka një sforcim për shkak të një kalendari të ngjeshur. Vjet re në performancën e ekipeve në ndeshjet që po zhvillojnë, duke qënë se I bie të zhvillojnë edhe gati dy ndeshje në javë? Është vetëm starti, jam I sigur se lodhja do të ndihet diku nga mesi I tetorit, absolutisht, sepse vrulli është I madhë, por për fatin e mirë të lojtarve dhe trajnerve, do të mbyllen kampionatet në javën e në 10-ën e parë të nëntorit, me Championsin që mbyllet që në 2-3 nëntor, dhe kampionatet që mbyllen në atë fundjavë që pason, është një vrull I frikshëm. Do mbyllen kampionatet, po fillon kampionati botror, sërisht?